ta ka thy zemrën e ene? Ja, jo, s'jam konë as në një lidhje dhe s'kam as seks as kurgjë, se s'di shenjë këto sene. Veç, nuk kam qef më konë shumë trosha. A, kështu s'bën me këtë gjuhë. Që ki naj pyetje, pse jo? Ka ke djalë simpatik, po du me të pyet për femra. Je në lidhje apo diçka? Ja, jo, s'jam. S'je në lidhje. Ja, s'jam. Femra ideale për ty si është? Vallaj, se kam gole. Se ki gole? Ja, se kam gole heq. Qysh me heq se zgjedha? As. Po e ki pak a shumë e menon për shembull. Veç, nuk kam qef më konë shumë trosha. A, kështu s'bën me këtë gjuhë. Ose ajo për shembull nëse është pak mbi peshë. Ka janë dhe që janë shumë tepër, atë ne E me bo me thonë ai kush për shembull ti që ushtron fitness mu s'më pëlqen, a mirë për ty? Edhe ajo ka preferencën e vete. Okej. E, krejti kena preferencat tona. Rregull, do pajtohna me ty. Që kishe thonë gjitha femrave që po e shohin këtë video. S'di vallaj. A ta ka thy zemrën e ene? Ja, jo, s'jam konë as në një lidhje dhe s'kam as seks as kurgjë, se s'di shenjë këto sene. Nuk i ex. Pa. Në rregull, kështu që si do që të jetë, faleminderit që nole, respekt. Respekti, kalofshi mirë. Faleminderit shumë. Faleminderit Ciao. edhe juve.